Thash se deri tash pas na mri veç deri te lopa. Kur të mri te elefanti du m'ja nis seriozisht gjithën. Në burë kam të pak, shumë. Po ti a? Të stop ma me syza, pa syza, duhet me bo me njerë intervenimin. Kur i thash ishe Covid, nuk u ndëgjoshim me rregull, thash, e operova nënën. Thot, u, si normal, ti je tash në mesin e mjekëve shumë të pak në botë që guxojnë të bëjnë atë. E, pastaj kur e thirra për babën atë më tha, le diçka që Ja nuk është... nisti vazhdojmë tani në Po është e rrallë, është vërtet praktika, ajo është shumë e rrallë. Shtesë për qytetarët e Kosovës, por edhe më gjerë. Faleminderit familjes, kolegëve dhe mentorëve për mbështetjen gjatë këtij rrugë. Baba thë që këta PDK-ja ba bizneset i kanë të maja, me 5.000 euro i mësu ka pari gjithë me dhënë 5.000 euro. Sa probleme të PDK-s të që ja ka rrët ka 3% që kanë pas jam mësyu. Po martohet sot shqiptari me një sy shqiptar. Na i ma bazit me që të dori kom logji. Ai mundet me ko djali jam. Ma Albini kom pas ma problem sa kom peshkeq. Pse? Ja, kur o përdreshe me dy herë se në qitë se në ven. Jo, a? Ja ti be. Veç e kapshat e futshan me shaliq, ta në gjithë ditën të sjellë losha. Ja.